shenjtori i ditës. Më 7 të këtij muaji festojmë mbledhjen e shenjtë të lavdëruarit profet, pararendësit dhe pakëzor Joanit. Bashkë festojmë akoma kthimin e dorës së tij në qytetin e Konstantinopolis në vitin 957. Kujtimin e mrekullisë së pararendësit Joanit kundër turqëve në ishullin Hio të Greqisë në vitin 1740, kujtimin e shenjtit dëshmuriri Athanasi, i cili u martirizua në qytetin Smina të Turqisë në vitin 1700 dhe vdiq duke i prirë kokën me spatë. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, më shirona dhe shpëtona. Amin. Shën Joani. Vepra kryesore e Shën Joanit ishte para përgatitja e popullit për ardhjën e Mesis. Për këtë ai quhet dhe pararendësi i Zotit tonë Isu Krisht, këtë e bëri realitet me anën e predikimit të tij. Fillimet e aktivitetit publik të pararendësit na jep ungjilli sipas Lukajt. Tani në vitin e 15 të mbretërimit të Tiberit Cezarit, siç dim Tiberi erdhi në fron rreth viteve 767, nga themelimi i Romës duke hequr nga kjo shifër datën e themelimit të Romës, në vitin 753. Pra kemi, 767, heqim 753-in, mbeten 14. Kësa i shtojmë edhe 15 vitet e qeverisës së tij dhe na del viti 29 pas Krishtit, si viti fillimit të aktivitetit publik të Joanit. Pararendësi i ftonte njerëzit të pendoheshin dhe të pagëzoheshin, si parakusht për të hyrë pra në mbretërinë e Perëndisë. Pendohuni sepse mbretëria e qeve është e afërt, predikonte Joani. Profeti Isaia prej vitesh kishte profetizuar se Joani është një zë që buçet në shkretë të tjerë. Pararendësi u kultivua shpirtërisht në shkretë të tjerë. Për thjeshtësinë, varfërinë e jetës asketike të Joanit na thot ungjillor Matheu. Vishej me një rrobë leshit të devese dhe me një brez lëkure, ai u shjej me karkaleca dhe mjalt. Predikimi i pararendësit ju përkiste interesave mbar njërzore. Ai që ka dy tunika, le t'i ndaj me atë që s'ka, dhe ai që s'ka të haj, le të veproj kështu. Mjaft njerëz i dëgjonin predikimet e tij dhe pagëzoheshin në lumin Jordan, duke rrëfyer kështu mëkatet e tyre. Pagëzimi i pararendësit ishte para përgatitja për ardhjën e Mesisë. Unë po ju pagëzoj me ujë për pendim, por ai që vjen pas meje është më i fortë se unë, dhe unë nuk jam i denj as t'i mbaj sandalet atij. Ai do t'ju pagëzoj me frymën e shenjtë. Isu i erdhi nga Galilea në Jordan për t'u pagëzuar pikërisht tek Joani. Dhe Joani dëshmoi duke thënë: "E pash frymën duke zbritur nga qielli si një pëllum dhe ndejë mbi të. Unë e njiha, por ai që më dërgoi të pagëzoj me ujë më tha: Ai mbi të cilin do të shikosh se zbret fryma dhe qëndron mbi të, është ai që pagëzon me frymën e shenjtë." Jordani është lumi i shenjtë i Palestinës, buron nga liqeni Galilesë dhe derdhet në detin e vdekur. Edhe sot mjaft të krishterë nga vende të ndryshme të botës, kur vizitojnë vendet e shenjta, e kanë zakon të zhytën në lumin Jordan për të marrë hirin e bekimit dhe të shenjtërimit. Shenjtori i ditës.